Përshëndetje dashur miq, mirëseerdhët edhe këtë të diel këtu në Ekozon. Edhe pak ditë na ndajnë nga ardhja e vitit të ri. Në fakt janari i vitit të ardhshëm nis me dy risi, një për qytetarët dhe një për bizneset. Nga janari, shërbimi i kolaudimit të automjeteve do t'i kalojë zyrtarisht shtetit. Periudha 11 vjeçare e koncesionit përfundoi dhe tashmë ky shërbim do të kryhet nga Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor. Ekozon ka siguruar urdhrin e ministres Balluku, e cila i kërkon kompanisë private të transferoj asetet e kompanisë pra drejt drejtorisë së shërbimit transportit rrugor. Por risia e dytë lidhet me biznesin, i cili do të ndryshojë tërësisht mënyrën e raportimit në administratën tatimore, ndryshe njihet si ligji fiskalizimit. Do të flasim për këtë çështje me përfaqësues të tatimeve, biznesit, por edhe të kompanive që ofrojnë programin në treg. Por jo vetëm, do të ndalemi në këtë emision edhe tek festat. Zyrtarisht ky fund nëntori nis hyrjen në sezonin e festave, por atmosfera është e vakët për arsye që tashmë dihen. Këto janë çështjet që do të diskutojmë sot në emision, por fillimisht ju ftoj të ndjekim kronikën e përgatitur lidhur me shërbimin e kolaudimit që zyrtarisht do ta ofrojë shteti nga 1 janari vitit të ardhshëm. Nga 1 janari vitit të ardhshëm, kolaudimi i makinave do t'i kalojë shtetit. Do t'jetë Drejtoria e Shërbimit Transportit Rrugor e cila do të ofrojë këtë shërbim pasi 31 dhjetori shënon përfundimin e koncesionit nga kompania SGS Albania. Vizion Plus ka siguruar urdhrin e Ministres e Infrastrukturës, zonjës Belinda Balluku, e cila i drejtohet kompanisë koncensionare ku kërkon prej saj dorëzimin e mjediseve dhe infrastrukturës përkatëse. Ministria ka ngarkuar Drejtorinë e Shërbimit të Transportit Rrugor që të marrë në dorëzim asetet, që janë qendrat e kontrollit teknik si dhe pajisjet. Sipas urdhrit kërkohet që transferimi të kryhet brenda datës 31 dhjetor 2020. Kontrata koncensionare përfundoi afatin 10 vjeçar në shtator të vitit të kaluar, por qeveria vendosi ta shtyë edhe me 16 muaj të tjerë vlefshmërinë e saj, duke bërë që afati final të jetë 31 dhjetori këtij viti. Por çfarë do të ndodhë më pas? Burime i tham Vizion Plusit se nuk pritet të ketë një koncesion të ri për këtë shërbim të paktën në afat shkurtër. Ndaj do të jetë Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor si pronare e kësaj infrastrukture që do të ofrojë kolaudimin për qytetarët. Por a do të aplikojë shteti të njëjtën tarif kolaudimi si kompania private? Burime nga grupet e punës që po merren me këtë procedurë kanë hedhur idenë reduktimit të saj, por mbetet që vendimi final të merret nga Ministria e Infrastrukturës. Më herët ministria është shprehur se do të liberalizojë këtë shërbim, duke licencuar disa kompani, por ky proces duket se do të shtyhet në kohë dhe qeveria e dal pas zgjedhjeve të 25 prillit do të vendosë mbiecurinë e këtij tregu i cili qarkullon në vit rreth 8 milionë euro. Risia e dytë që nis në janar ka të bëjë me biznesin, i cili do të ndryshojë tërësisht mënyrën e raportimit të shitjeve pranë administratës tatimore. Është ligji i famshëm që njihet me emrin fiskalizimi. Do të flasim për këtë çështje, për a janë gati për atë dyja palët për ta nisur zbatimin e tij. Kam në studio drejtoren e përgjithshme tatimeve, zonjën Delina Ibrahimaj. Kënaqësi që je sërish në Ekozon. Mesia ime. Zonja Ibrahimaj, a është gati administrata tatimore për këtë ligj? Administrata tatimore është gati për të implementuar ligjën e fiskalizimit. Ka qenë gati në fakt prej kohësh, pasi fillimisht si kaloi ligji në fillim të vitit të kaluar, ne do të fillonim të fiskalizohesh, pra biznesi do të fillon të fiskalizohen në 1 shtator të këtij viti. Pra të gjithë transaksionet me para në dorë do të ishin të fiskalizuara, pra do të lëshoheshin fatura elektronike që në 1 shtator, për shkak të situatës së pandemisë. Po, e dim që ky afat u shty, domethënë, por këto afate. Le të flasim për 1 janarin e tutje. Dhe tani, në datën 1 janar do të fillojnë të jenë të fiskalizuara të gjitha transaksionet biznes me shtet. Pra, të gjithë subjektet të cilët operojnë me shtetin dhe lëshojnë fatura ndaj enteve publike, do të jenë të detyruara që këto fatura t'i lëshojnë fatura elektronike, pra fatura të fiskalizuara. Për këtë proces, ne jemi gati dhe kemi filluar të bëjmë një numër të madhë trajnimesh për mënyrën se si bizneset, për bizneset dhe për entitetet publike, për mënyrën se si ato do të operojnë me faturën elektronike. Do të ketë një periudhë tranzitore,
e cila, në cila do t'i lejoj bizneset që nuk kanë marrë ende një sistem apo një software për lëshimin e faturave elektronike, ndonë se neve kemi biznese që prodhojnë software të cilët janë të certifikuar për të shitur këto software. Me gjitha të, duke qënë se periuda është shumë e shkurtër, ne kemi vendosur që të gjithë bizneset që kryen transakcione me entet publike, ti kryen ato, të kenë mundësi ti kryen ato edhe nëpërmjet portalit self-care, që është portali, sistemi që ne kemi për menaxhimin e fiskalizimit. Kjo është një mjet alternativ për ata që nuk arrinë dot në kota përvetësojnë programin e ri. Po, për ata që nuk kanë pasur mundësi deri tani apo deri në 1 janar që të blejnë një sistem, do të kenë mundësinë të përdorin pa pagesë portalin self-care dhe do të kenë mundësi që të lëshojnë fatura ndaj enteve publike pa pagesë nëpërmjet këtij portali. Në datën 1 korrik të vitit 2021, të gjithë transaksionet pa para në dorë, pra të gjithë transakcionet biznes me biznes, shtet me biznes, të cilat nuk angazhojnë para në dorë, do të jenë të fiskalizuara. Pra, dhe në fati fundit është një shtatori? Ndërkohë që, jo, dua të them që nga data 1 janar, deri në datën 1 korrik, që ato do kenë detyrimin që të lëshojnë fatura elektronike për të gjithë transakcionet e tyre, dhe jo vetëm për transakcionet që lidhen me shtetin, ato do të kenë mundësi të përdorin portalin self-care pa pagesë. Dhe janë këto trajnimet që ne po bëjmë në këtë moment, me qëllim që subjektet, tatim paguesit, të mësojnë të përdorin portalin dhe të mësojnë të lëshojnë fatura në mënyrë që në 1 janar të jenë gati për të lëshuar fatura elektronike. Ndërkohë që në 1 korrik të 2021-shit, deri atëherë ato duhet të kenë bler një sistem dhe duhet të operojnë nëpërmjet sistemit të ri. Kjo nuk do të thotë që në këtë periudhë ato asgjë nuk i ndalon asnjë biznes që të fillojnë të lëshojnë fatura elektronike dhe ndaj bizneseve të tjera, por afati përfundimtar është data 1 korrik. Ndërkohë që në 1 shtator të 2021-shit, i gjithë sistemi duhet të fiskalizuar dhe edhe transakcionet me para në dorë do të jenë të fiskalizuara. Zonja Ibrahimaj, se sa gati është biznesi, do ta diskutojmë pak më vonë me komunitetin e tyre, por administrata publike është ajo gati për këtë gjë? Pa tjetër që ne jemi gati, sistemi është ngritur, stafi jonë është trajnuar. Me kam përvecuar të gjitha institucionet publike këtë program të ri? Administrata, entet publike të cilët do të duhet të pranojnë fatura, janë dhe ato duke u trajnuar. Ne kemi filluar trajnimet që më shtatorë në fakt, për informim të enteve publike, për mënyrën se si ato do të pranojnë faturat nga bizneset, ndërkohë që faza e pare të trajnimeve ishte informim, mbi procesin e fiskalizimit dhe detyrimet që kanë entet publike ndaj ti, ndërkohë që nga fillimi nëntorit dhe deri në fund të dhjetorit, ne po i trajnojmë ato se si konkretisht të përdorin portalin self-care për të pranuar faturat. Pra, ne kemi bërë, çfarë kemi në dorë, që të përgatisim të gjithë populatën që do të përdori këtë sistem nga 1 janari, me qëllim që tjetë e aftë për të përdorur. Sa kompani kemi sot në treg të certifikuara nga ju që ofrojnë programin e ri? Programet janë të ndryshme, sepse ka certifikat të veçantë për transakcionet pa para në dorë dhe certifikat të veçantë për transakcionet me para në dorë. Aktualisht, në djenin time janë dy subjektet të cilët janë të certifikuar për faturën elektronike, për transakcionet pa para në dorë, ndërkohë që për transakcionet me para në dorë duhet jenë diku tek 10 subjekte, po ndërkohë që numri pritet të rritet shumë, pasi janë shumë subjektet të cilët janë duke të u testuar dhe duke u certifikuar. Ligji fiskalizimit hapi tregun për shitjen e më parë, shitjen e kasave dhe tani për shitjen e softuereve, pra nuk ka më një numër të limituar subjektesh të cilët mund të jenë në treg dhe mund të shesin kasa, si që kanë qënë atërë, tani nuk ka një numër të gjërë, pra nuk ka një kufi për numërën e bizneseve që mund të zhvillojnë sisteme dhe mund të shesin këto sisteme në mënyrë që bizneset të lëshojnë fatura elektronike. Zyrtarisht mund të themi ne që kasat fiskale do dalin nga tregu? Apo programi ri mund të... Ligji, shiko, ligji është i lejon përdorimin e kasave fiskale në përmjet një serverit të ndërmjetëm. Pra të gjitha të subkompani që kanë qënë në tregun e shitjes dhe të mirëmbajtjes të kasave fiskale, kanë mundësin që të zhvillojnë një server të ndërmjetëm i cili i aftëson
kasat që të shkëmbejnë informacione me administratën tatimore nëpërmjet sistemit të fiskalizimit. Pra, ekziston mundësia që këto kompani të vazhdojnë të mbajnë klientët e tyre dhe që ato persona që kanë pasur kasa të mos I nxjerrin nga përdorimi. Pastaj po ti përshtatin, por do të përshtatin do ta bëj kompania nëpërmjet këtij server të ndërmjetëm. Nëse do të vendosë që ta zhvilloj këtë server të ndërmjetëm, ndërkohë që ka aparatura, të cilat e kanë brenda, të cilat neve kemi certifikuar, të cilat e kanë brenda softin e fiskalizimit. Pra, tani kemi një shumë lloj shmërie zgjedhjesh. Nëse më parë kishte vetëm biznesi kishte detyrim të blinte kasën, tashmë biznesi mund të zgjedhë ndërmjet shumë alternativash. Dhe sigurisht që hapja tregut sjell dhe në ulje të çmimeve. Këto kasa kanë pasur një kosto mirëmbajtje vjetore, e cila do të adaptohet në një kosto mirëmbajtje vjetore të softuereve. Për të ndalur pak e çështja e kosteve zonja Ibrahimaj, sepse kjo ka qenë një pikë shumë e nxehtë e diskutimit të ligjit të fiskalizimit. Çfarë mund të themi sot për kostot e këtij programi të ri që duhet të marrin bizneset? Sa mund të jenë kostot e tij? I te I kalojnë ato të kasave apo jo? Tani nuk kemi të bëjmë më me një pajisje për shitjen dhe për lëshimin e kuponit tatimor. Tani kemi të bëjmë me një sistem I cili mund të adaptohet në telefon, është një sistem që mund të adaptohet në kompjuter, është një sistem që mund të adaptohet në tablet, është një sistem që mund të adaptohet, që mund të përdoret kasa aktuale, pra ka disa element si kosto fillestare, po themi të një të këtij sistemi, patjetër që çdo biznes duhet të ketë ose një telefon, ose një tablet, ose një kompjuter, që për hir të vërtetës pjesa më e madhe e bizneseve I ka aktualisht. Pra nuk do të jetë një kosto shtesë për bizneset. Nga ana tjetër biznesi duhet të ketë një lidhje interneti, pasi të dhënat do shkëmbehen me administratën nëpërmjet internetit. Dhe ky është një element që pjesa më e madhe e bizneseve e ka aktualisht lidhjen e internetit. Megjithatë, ndërkohë që për sa I takon kostos fikse le të themi që do të ketë biznesi për sistemet e reja, në varësi të çfarë sistemi do të dojë të blesë dhe individët mund të blejnë një telefon që kushton 5000 lekë, po themi, ndërkohë që mund të blejnë një telefon që kushton 500000 lekë. Kështu që aty pastaj është zgjedhja e vetë biznesit se ku do përzgjedhi. Biznesi vogël do ketë të drejtën që të gjitha faturat t'i bëjnë nëpërmjet këtij portali self-care, pra që të mos blejë një sistem I gjithë biznesi vogël. Dhe është e parashikuar në vendimin e Këshillit të Ministrave që tashmë ka dalë. Ndërkohë që e vetmja kosto fikse që do të ketë biznesi vogël për të lëshuar faturat është në nënshkrim elektronik, I cili është kostoja e tij është 4000 lekë të reja në vit. Edhe një pyetje të fundit zonja Ibrahimaj, e keni menduar për ato biznese që jetojnë pak në zona jashtë qendrës urbane të qyteteve? Si do menaxhohet? Janë pra për zonat të cilat nuk kanë akses në internet, sepse në jo çdo zonë, pra zonat jashtë zonës urbane patjetër që kanë akses në internet. Janë shumë pak zona të cilat janë të thella dhe nuk kanë akses në internet. Për ato ka një parashikim në ligj, i cili parashikon që këto subjekte do duhet që të dërgojnë pranë administratës tatimore të dhënat e tyre në formë me USB apo pra ka një parashikim në ligj për to. Nuk është se do gjej zbatim kjo formë. Po pse jo? Okej, okay, Zenja Ibrahimaj, falenderoj që ndat me mua këtë informacione. Gjithë të mirat. Nderuar teleshikues, shkoputemi për pak sekonda dhe do rikthehemi sërish në studio për të folur po prapë për fiskalizimin. Si që thamë, do të vijmë të flasim për fiskalizimin. Në fakt edhe drejtoria e tatimeve përmendi që në treg janë licencuar dhe certifikuar disa kompani. Njërën prej tyre unë kam sot në studio që është kompania Dev.al. Kam në studio zonjën Rezarta Hamzaj që është menaxhere shitjes pra në këtë kompani. Për para se të flasim lidhur me avantajet që ka përdorimi një programi të tillë, unë juftoj të ndjekim një material të përgatitur me një nga bizneset që ka disa kohë që ka nisur testimin e këtij programi. Le të ndjekim se çfarë mendon ai. Në prag të zbatimit të ligjit për fiskalizimin, biznesi ka nisur nga trajnimi për programin e ri që do duhet të përdor. Bëhet fjalë për zëvendësimin e kasave fiskale me një program të ri kompjuterik, ku shitje do të kryhen vetëm online.
Merita Tafaj është një asistente shitjeje në një biznes në qendrën tregtare ETC, e cila thotë se i mjaftoi vetëm një ditë kohë për të mësuar këtë program. Kemi disa kohë që e përvetësojmë programin e ri të fiskalizimit, është shumë e thjeshtë. Të gjitha faturat i regjistrojmë në program, ndërkohë printohen edhe del koha reale e faturës që edhe klienti e verifikon vlerën e faturës, ndërkohë edhe administrata tatimore raportohet edhe në administratën tatimore. E kam mësuar shumë shpejt, brenda ditës, është shumë i thjeshtë. Por cilat janë avantazhet e zbatimit të këtij programi? Rubin Lami përfaqëson një biznes që ka disa muaj që po e teston. Sipas tij, procedurat janë reduktuar ndjeshëm në raport me ato që ndiqen aktualisht. Më përpara kur kam hapur biznesin, më desh të aplikoja për regjistrimin e kasës fiskale. Pastaj gjatë viteve kemi ndryuar disa memorie fiskale, pasi memoria fiskale e kasave ndrohet çdo 5 vjet dhe gjithmonë duhet aplikuar për fiskalizimin e memorisë vjetër, marrjen e memorisë re. Dhe kjo ishte një procedurë që zgjaste. Gjithashtu me sistemin aktual të kasave, pas çdo mbyllje ditore, fatura e kasës i bashkangjitej një faturë TVSH-ja, e cila në fund të muajit grumbulloheshin disa fatura dhe i shkonin ekonomistes që bënte deklarimin. Me sistemin e ri, kjo pjesë është automatike dhe procedurat burokratike lehtësohen ndjeshëm. Por përveç procedurave dhe kostot e përdorimit të këtij programi nuk janë ato për të cilat biznesi i friksohet. Më përpara paguaja një program i cili më menaxhonte shitjet plus kasën fiskale. Programi kushtonte rreth 1200 euro në vit për 4 dyqanet që unë sotroj. Dhe kasa fiskale kishte një kosto mirëmbajtje, kontrolli periodik, rreth 7000 lek të reja në vit. Tashmë me programin e ri, jo vetëm që se paguaj më softuerin e vjetër, por kam një kosto gati të barabartë me kasat me mirëmbajtjen e kasës fiskale. Ligji i ri i raportimit të shitjeve të biznesit në tatime është i ndarë në tre faza. Fillimisht do të raportohet online nga 1 janari 2021-shit transaksionet mes tatim paguesve dhe organeve publike. Pra Rezarta, në 1 janar nisim zyrtarisht këtë ligj. Në informacionet që ju keni, a janë ndërgjegjësuar bizneset, a kanë shfaqur interes për të përvetësuar këtë program? Atëherë, që në fillim të lethemi të njoftimit të bizneseve për këtë sistem të ri fiskalizimi, kemi pasur një mori telefonatash dhe vizitash nga ana bizneseve të tipologjive të ndryshme, që nënkuptoj bizneset mdhaja, të vogla dhe ambulant, të cilët kanë shprehur interesin për të ditur më shumë, si dhe për lethemi instaluar dhe për të kaluar direkt në sistemin e ri të fiskalizimit. Duhet ta përmend që ata që janë më të interesuarit kanë që gjithmonë bizneset e reja. Bizneset e reja, duke u njoftuar për këtë sistem të ri fiskalizimi, kanë kërkuar që të kalojnë direkt në sistemin e ri, duke implementuar sistemin ton të fiskalizimit, do me thënë këtë program, i cili imbulon nevojat jo vetëm të detyrimeve ligjore që ka të bëj me deklarimet online, por edhe të menaxhimit të biznesit të tyre. Zgjidhja që ne kemi ofruar bizneseve i përfshin të dyja, do me thënë me këtë sistem një biznes përfshin dhe menaxhimin e brëndshëm, pasi sistemi ka dhe module shtes, ka një zgjidhje komplete, dhe kanë dalur le të themi bizneset më të fituara në këtë pikë duke implementuar direkt sistemin e ri. Pra ne mund të themi që bizneset që kanë në plan pra të hapen, bëjnë mirë që të nisin me këtë program dhe mos të shpenzojnë për blerjen e kasave fiskale. Patjetër, patjetër. Do të thënë kjo është ka qenë ajo që ne kemi mshuar më fort në lidhje me marketingun e le të themi të programit, duke qenë se është një kosto që mund të evitohet totalisht me anë të këtij sistemi, kosto të reduktuara, siç e pa dhe normalisht nëpërmjet klientëve të ndryshëm, që reduktohen ndjeshëm, jo dhe vetëm kaq, po lehtësirat që ky sistem implementon në biznesin, janë jo vetëm një risip, po diçka shumë e mirë për ta, domethënë. Rezarta, ku mund të interesohen bizneset për të
bler këtë program, se jo të gjithë mund të kenë informacionin e duhur ku të drejtohen dhe çfarë duhet bëjnë. Patjetër. Atëherë në websajtin ton dev.al, të gjithë bizneset kanë të afishuara gjithë informacionet e duhura në lidhje me afatet, mënyrën e përdorimit të sistemit, gjithashtu dhe kushtet, le të themi që duhet të plotësojnë për të marrë programin. Gjithashtu ne jemi në dispozicion për çdo lloj informacioni për sa na i takon normalisht njoftimit të bizneseve, si dhe për njoftimin, le të themi për procedurat që ata duhet të ndjekin. Ky proces ka filluar tashmë, ne kemi biznese të cilat sa vinë shtohen ditë për ditë, duke qenë se kjo risi ka rezultuar të jetë vërtet pozitive për ta. Ndërkohë që kriterit që duhet plotësoj biznesi për të pajisur me këtë program është të ketë një kompjuter, internet të vazhdueshëm dhe një printer të thjeshtë pa asnjë lloj, le të themi, kushti në përdorimin e tyre. Normalisht zgjidhja që ne kemi implementuar, duke qenë se kemi studiuar të gjithë tipologjitë e bizneseve, ne kemi implementuar zgjidhje që është në desktop, gjithashtu dhe zgjidhje që është në versionin mobile, për të lehtësuar të gjithë bizneset dhe tipologjinë e tyre. Në përdorim dhe në funksionalitete. Ne tashmë e dim që ligji fiskalizimit parashikon që kasat fiskale gradualisht dalin jashtë funksionit. Praktikisht këto pajisje të cilat kanë një kosto, janë të vështira në procedura, vash-a-vash do kalojnë, për shkak të, le themi, procedurave që janë implementuar tashmë, dhe kjo do, unë mendoj që kjo do lehtësoj goxha biznesin në këtë pikë. Po, për të ndalur të kjo çështje, sepse kostot e fiskalizimit kanë qenë një nga pikat më të debatuara dhe më të kundërshtuara nga komuniteti biznesit. Çfarë mund të themi për këtë aspekt? Si mund të jenë këto kostot të këti programi të ri për biznesin në raport me ato çfarë ata shpenzojnë sot në përdorimin e kasave fiskale? Atëherë, duke qenë pajisje hardware, ato normalisht kanë kosto mirëmbajtje, kanë kosto transmetimi, kanë, le të themi, procedura që edhe për t'i implementuar ose për t'i riparuar, të cilat kanë qenë vërtet të vështira si në kohë ashtu dhe në kosto. Me eliminimin, le të themi, të këtij sistemi dhe mos ta bërë më të detyrueshëm këtë pajisje, të gjitha këto kosto bien. Do të thënë ti vetëm me një tarifë vjetore, siç është ajo e tarifave që ne kemi implementuar, që nuk e këtij kalojnë normalisht vlerën të mirëmbajtjes që ka kasa fiskale aktualisht, ju keni mundësi që të në mënyrë më të lirshme, do të thënë biznese kanë mundësi në mënyrë më të lirshme që të përdorin këtë sistem dhe pa, le të themi, detyruar të paguajnë këto kosto që janë nga më të ndryshme, do të thoja, që tek kontrolli periodik, që tek transmetimet, që tek electrical journal, ndryshimet e memorjes, për ato çmime, absolutisht, absolutisht, ato janë çmime të cilat normalisht komuniteti biznesi, duke mos pasur informacionin e nevojshëm, u ngritën si le të themi teori, sepse siç e shikoni vetë, këto kosto janë lehtësuar, jo rritur, përkundrazi, duke i bërë le të themi llogaritë biznesi është shumë le të themi lehtësuar nga ato kostot të cilat tashmë nuk i kam më, domethënë me këtë sistem. Megjithatë, kur ju thoni që ne do i përshtatemi çdo tipologji biznesi, çfarë nuk kuptoni me këtë? Çfarë ndodh për shembull me një biznes që nuk ka një kompjuter në zyrën e tij? Atëherë, një biznes i cili nuk disponon një kompjuter, që bëhet fjalë për ato biznese të vogla, vërtet që edhe shitja ambulante, ne kemi zgjidhje të ndryshme që nga versioni mobile i sistemit e deri tek aparatet të integruara, të cilat mundësojnë operimin nëpërmjet sistemit ton dhe le të themi printimin e kuponave fiskal nëpërmjet printerave të lidhur. Ky është një aparat të cilën ne kemi zgjidhur në bazë të kërkesave të disa tipologjive biznese se që janë ato distributore ose biznese të caktuara normalisht që janë ambulante, të cilat nuk e disponojnë një kompjuter. Për pjesën tjetër që e kanë një kompjuter, mjafton të aksesojnë nëpërmjet sistemit, kudo dhe të printojnë faturat ose kuponat tatimor në këtë pikë. Po, edhe diçka tjetër, Rezarta, ju thoni që kompania juaj ofron dhe asistencë teknike. Pra, duke patur parasysh që jo të gjitha bizneset në vendin tonë, kryesisht ato të veçlit, nuk kanë informacionin e plot për të përdorur programet të tila, ju si vini ndim?
Atëre, e para punës sistemi është menduar në përdorim për të gjithë tipologjinë e bizneseve. Do të thonë, ai sistem është thjeshtësuar në funksionalitete në mënyrë që të përdoret si nga një ekonomist, ashtu sikur se edhe nga një shitse e thjeshtë. Gjithsesi, kompania në hapat e parë I mbështet bizneset nëpërmjet trajnimeve. Trajnimeve në përdorim që janë shumë të thjeshta, gjithashtu dhe asistencës në çfarëdo lloj koje që ka një biznes për nevojë që kryesisht fillimisht do jetë vetëm për përdorimin, sepse funksionalitetet e tjera janë aktive dhe janë shumë të thjeshta në përdorim. Gjithsesi, është diçka e re për të gjithë, mjafton të na kontaktojnë dhe asistenca do jetë online për të gjithë këto biznese. Okay. Unë të falenderoj që ndatë me mua këto opinionet të vlefshme që I hynë në punë bizneseve. Faleminderit ju për këtë. Dëruar teleshikues, kemi një shkëputje publicitare, do rikthehemi në pjesën e tretë për të ndryshuar temë. Jemi rikthyer në studio dhe tashmë do të ndrojmë temë, do të flasim për situatën e festave. Në fakt, ky fund nëntori shënon zyrtarisht nisjen e sezonit festiv, por për arsye që tashmë I dim të gjithë, atmosfera nuk është shumë optimiste. Nga njëra anë kemi qytetarë që duan që të festojnë, por nga ana tjetër kemi njësi akomoduese apo hotele që nuk janë të qartë për mënyrën se si do të festohet apo nëse do të festohet. Fillimisht ne kemi shkuar në Korçë për të parë situatën atje, duke ditur që ky është edhe një nga top destinacionet kryesore të shqiptarëve kryesisht për festat e fund vitit, por jo vetëm, edhe gjatë fundjavave. Ndjekim materialin e përgatitur nga Tonin Froku mbi situatën në Korçë dhe rikthehemi në studio. Kjo fundjavë shënon nisjen e sezonit të festave. Në një kohë normale, Korça, e cila është top destinacioni I festimeve për shqiptarët, do të glonte nga shurmat. Por këtë vit, për arsye që dihen, atmosfera është e vakët. Administratorët e hoteleve në qytetin juglindor thonë se pandemia ka stepur qytetarët që duan të festojnë, por edhe masat kufizuese në bare e restorante kanë shtuar më tej paqartësinë e prenotimeve. Ne kemi pasur kërkesa këto që siç nuk na ka ndodhur asnjëherë, ne nuk kemi ditur si t'ju përgjigjemi. Ka pas shumë njerëz që donin të prenotonin, po ashtu dhe darkën, po për shkak të ndalimit të muzikës, ne si biznes nuk ishim të sigurt nëse do I zhvillonin këto festat pikë së pari, pra nëse do të lejoheshi, dhe pjesa tjetër si do të reagonim. Momentalisht ne nuk kemi mbajtur prenotime që kanë të bëjnë me realizimin e darkës, normalisht dhe të muzikës live. Kemi mbajtur disa prenotime, domethënë vetëm si hotel, të cilat shpresojmë të qëndrojmë pasi siç e dimë ka një pasiguri se çfarë do të ndodhë nesër. Edhe kanë ndikuar çdo gjë, kanë ndikuar në mënyrë se si punojmë në restorantin, te lëvizja e klientelës tonë, te numri I klientëve, te numri I prenotimeve, te numri I kërkesave. Kanë ndikuar domethënë në mënyrë radikale, jo vetëm kanë ndikuar, por kanë ndryshuar gjithë sistemin tonë. Pasigurit lidhen edhe me festat e fund vitit, pasi operatorët turistik janë në dilemë a do të festohet apo jo. Në këto kushte, edhe pse kanë kërkesa nga qytetarët, ata ende nuk kanë hartuar paketat festive. Prenotimet I kemi lënë stand-by, nuk I kemi konfirmuar asgjë klientëve. Kërkesat tyre kanë qenë për 28-29 nëntorin dhe po ashtu doja të përmendja që kemi kërkesa edhe për vitin e ri, të cilat kanë filluar çuditërisht që prej muaj shtator. Pra ka një kërkesë të madhe për të udhëtuar, për të dëfryer, kërkesë kjo që ne tashmë nuk dimë si t'i përgjigjemi. Këto duke se do t'jen festat me atmosferën më të vakët, me shpresën se viti 2020 nuk do t'ket më një vit të ngjashëm. Në fakt, një nga tregjet që ka goditur më rënd pandemia është ai agjensive turistike. Mira të tilla që operojnë në vendin tonë janë në kufin të mbijetesës për shkak të mbylljes së kufinve nga COVID-19. Për të folur më shumë për situatën në këtë treg, un kam në studio Eva Ramën, që është përfaqësuese e shoqatës së tur operatorëve turistik. Përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Okay, gjithashtu faleminderit edhe për cilën në mënyrë të vazhdueshme të këtyre problematikave dhe shqetësimeve që po shoqërojnë sektorin e turizmit në mënyrë të veçantë në këtë vit të vështirë. Pasojat dhe efektet e të cilit do ndihen jo vetëm aktualisht, por do ndihen shumë gjatë, për gjatë 2021-shit ndoshta edhe më gjatë. Do flasim edhe për këtë çështje në vazhdim. Atëherë zonja Rama, festat e nëntorit gjithmonë kanë qenë një periudhë ku ju fokusonit energjitë tuaja të punës, po themi për shkak të lëvizjes së shumë që bënin shqiptarët, duke patur parasysh që bien edhe këto ditët e pushimit. A mund të thoni si është paraqitur situata këtë fundjavë?
Po, kjo është shumë e vërtet. Ne ishim mësuar që në çdo fund viti, duke filluar me festat e fundit të nëntorit, të kishim një atmosferë festive. Kërkesa të shumta që nisnin për prenotime për të kaluar festat kombëtare, qoftë brenda vendit, qoftë edhe në rajon kryesisht, sepse tregu shqiptar, nëse ka nevojë për agjenci, kryesisht orientohet për tregun e rajonit, ndërsa tregu I brendshëm më tepër lëviz për lëviz në mënyrë të drejtë për drejtë me strukturat akomoduese. Kjo atmosferë festive e shoqërohesh gjatë gjithë muajit dhjetor, si muaj festiv që ne e quajmë të tillë për shkak të zbukurimeve dhe atmosferës që ky muaj përcjell për të përmbyllur pastaj me natën e krishtlindjeve dhe me vitin e ri. Por ajo çfarë ne po përjetojmë në mënyrë shumë të trishtueshme këtë vit është një situatë shumë e vakët, shumë e zbet, duket sikur njerëzit nuk e kanë mendjen fare për të festuar. Të paktën unë vi nga tregu I agjencive dhe shikoj që kërkesat janë në nivelin shumë të ulët, për mos thënë minimal fare. Por mos thënë që nuk ka fare, dhe ato pa kërkesa që janë për rajonin, po edhe këtu nuk ka shumë siguri se si do shkoj, për shkak të këtyre problematikave që ju I përmendët dhe në insertin tuaj, këto masat kufizuese, COVID-i është në kulmin e vet. Në fakt, zonja Rama, ne e dëgjuam dhe nga inserti, pra operatorët brenda vendit janë totalisht paqartë, por si paraqitet situata në vendet e rajonit? Aty ku edhe qytetarët le të themi lëviznin më shumë në Maltezi, në Maqedoni. Atëherë, zakonisht festat e fundit të nëntorit I kanë vizatoruar le të themi rajoni, Malizi dhe Maqedonia. Këto vende kryesisht nga që kanë një eksperiencë relativisht më të gjatë, të paktën në aspektin e strukturimit të ofertës turistike, gjithmonë kanë paraprirë dhe e kanë konsideruar tregun shqiptar kanë paraprirë me oferta. Edhe këtë vit, të paktën edhe nga Malizi, nuk është se kanë munguar ofertat nga strukturat akomoduese dhe resortet atje, por edhe në këtë drejtim tregu I përpërgjigjet në mënyrë shumë të vakët. Kërkesat janë shumë të pakta. Ne e shohim të paktën prej sa kohë që jam unë e përfshirë në këtë industri, ky është niveli më I ulët I mundshëm. Virusi është kthyer, COVID-i është kthyer kryefjala e ditës, që po na kushtozon përditshmërinë dhe veprimet tona në mënyrë. Megjithatë, a janë do pak më të qartë, le të themi, këto vendet e rajonit që ju përmendët për sa I përket, a kanë hartuar ato paketa festive për fundin e vitit? Ato po, kanë hartuar paketa festive, unë sa po e shpreha që ato na kanë dërguar ofertat e tyre festive, se thashtë ato janë të strukturuar në këtë pjesë, do më thënë e kanë parë si gjithmonë si bashkëpunuese ndërveprimin me tur operatorët të paktën për Shqipërinë, që e konsiderojnë se treg të rëndësishëm. Por problemi është që tregu nuk po I përgjigjet, si duhet pak në tregu shqiptar nuk po përgjigjet, për shkak thasht të masat e kufizuese që janë jo vetëm në Shqipëri, po edhe në rajon. Madje Malizi, në ndryshim nga gjithë vendet e rajonit, kërkon edhe një kryerje testi COVID negativ për të hyrë aty. Me gjitha të ju si shoqat keni bërë edhe një anketim në këtë trega, mund nga thoni disa detaje të konkluzionit të këtë anketimi, si është situata në treg? Situata në treg është shumë e paqartë, është shumë e zymt, nuk e dim se si do shkoj. Në komunikimet që ne kemi me njëri tjetrin, po shikojmë një pafuqi madje edhe për të reaguar, pasi në mënyrë të veçantë që nga fillimi I pandemisë dhe deri më tani I kemi drejtuar qeverisë shqiptare një sër letrash, duke I shprehur kërkesat tona, madje edhe duke I ofruar propozime se si mund të ulim sa do pak të efektet super negative të kësaj situate. Ne kryejmë një sondazh në fillim të muajit tetor, e publikuam diku nga mesi I tetorit, për të konfirmuar atë që ne tashmë e dimë, atë realitet të trisht dhe të hidhur që është në tregun e agjencive dhe tur operatorëve. Rezultati atëherë ishte siç e thashë ajo që ne prisnim. Qofse unë të përmbledh me pak fjalë, aty ishin rreth 10 le të themi pyetje nga të cilat ne morëm një feedback të caktuar. Ajo më e rëndësishmja që mund të them është se 10% e këtyre agjensive në kampionin që ne morëm ishin rreth 43 tur operator dhe agjensi që përbën diçka më shumë të 15% të tregut formal që ekziston në Ministrinë e Turizmit dhe të... Dhe rezultati ishte? Dhe rezultati ishte që 10% e këtyre bizneseve e kanë pezulluar tashmë aktivitetin, ndërko 21% të deklaruan që ndoshta nuk do I rezistojnë deri në fund të 2020-ës, por ndërko që ne jemi në fund të 2020-ës, të nëntorit një muaj gjysëm pasi ky sondazh është realizuar, situata ka ardhur duke u përkejstuar, bilanci kanë përshtypjen që duhet jetë edhe më negativ. Përsa I përket numrit të punonjësve, na rezulton që
më shumë se, janë shkurtuar vende pune më shumë se 54% që do thot 54-60% që do thot në 10 të punësuar në industrinë e turizmit, fatkeqësisht sot 6 gjeten të papunë. Po, në fakt statistika të trishta, po në këtë paqartësi të madhe të 2020-s, a ka ndonjë dritë në fund të tunelit për 2021-shin? Kjo është një pyetje shumë e vështirë që ti përgjigjesh mund, këto nuk po jep dot përgjigje organizata botërore e shëndetësisë, nuk ka ende projeksione të qarta se si do shkojë. Pa pasur një kontroll të qartë të pandemisë dhe pa marrë një drejtim kontrolli i shëndetit publik, nuk mund të flasim për një rifilim normal të turizmit. Është pamundur të kemi projeksione të tilla. Kjo po duket edhe në qasin që panajire të ndryshme dhe platforma të ndryshme janë anulluar që të gjitha takimet B2B dhe ball për ball, ato po mundohen që t'i mbajnë të ngërtyr bizneset rreth mundësisë së zhvillimit të këtyre aktivitete në mënyrë në platformat online, por personalisht e shoh çik të vështirë sepse ajo takimi ball për ball nuk zvendësohet asnjëherë me Me online. Me online. Po, edhe një çështje të fundit. Dimri gjithmonë ka qenë koha kur ju negocionit, diskutonit me partnerët tuaj ndërkombëtar. Ti sa po e them fakt që to aktivitete, le të themi, nuk po zhvillohen më, por a keni kontakte me partnerët? Çfarë diskutohet? Pikërisht unë, okay. Për çmëritë më tej. Pikërisht këtë kjo ishte edhe ideja dhe e pyetjes dhe asaj që unë e parashtrova pak më lart, që në dimri është sezoni ulët për sektorin e agjensive dhe të tur operatorëve. Dhe si till, prandaj dhe është një periudhë që organizojmë panajire dhe takime apo dhe webinare, workshope të ndryshme. Pikërisht që tur operatorët të shkëmbejnë eksperiencat, kontaktet, të lidhin marrëveshjet për vijimsinë e sezonit. Në momentin që çdo aktivitet është anulluar, në momentin që edhe gjithë kontratat e këtij viti një pjesë e madhe u kanceluan, një pjesë e madhe u shtyn për vitin që vjen, kështu që për të folur për kontrata të reja është ende herët për të folur, sepse edhe panajiri i Berlinit që ne e prisnim për të rifiluar në mars, përkon me fillimin e pranverës, edhe panajiri i Berlinit u anullua, do kalon në platformë online, kështu që deri në mars situata është ende e paqartë se si do vijoj më tej. E kuptoj. Në qoftë se njësitë akomoduese po themi arritën të mbijetonin sa do pak gjatë periudhës së verës, agjensitë turistike mund të themi që janë në një paralizë të plotë. Agjensitë turistike janë në paralizë pothuajse të plotë, janë në kushte të mbijetesës, madje një pjesë e mirë me konfirmim janë në proceset e pezullimit ndoshta edhe të mbylljes së aktivitetit. Dhe situata nëse do vazhdoj kështu pa një reagim nga ana e qeverisë, të paktën të ulët dhe të marrin në konsiderat këtë si çështje, situata do jetë edhe më keq. Efektet do jenë edhe më keq. Në shpresën se kjo situatë do të filloj të përmirësohet, unë falenderoj që ishe sot me mua. Faleminderit edhe më. Nderuar teleshikues, kemi përfunduar edhe për ditën e sotme. Bashkë mirupafshim. Biznesi dhe paraja, bankat dhe financat, investimet dhe falimentimet, përgjigjet mbi ekonominë i gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube. Klikoni tani.